Ndonë se dëmtimi ka prekur vetëm një pjesë të rrugës Mbreti Pirro që kalon përmes zonës e ishkënetës, sërish kjo arterje rrugore është kthyer në shqetësim, si për drejtuesit e automjeteve, ashtu edhe për kalimtarët apo banorët e zonës, për shkak se sa vjen dhe dëmtohet gjithnjë më shumë. Është një aks rrugor me një ngarkesë jo të vogël në qarkullimin e mjeteve të llojeve të ndryshme, nga ato më të voglat deri tek ato të tonazhit të rënd apo dhe të transportit publik. Dëmtimi I rrugës është edhe më I madh, sidomos në kryqëzimin me rrugën Gjelbrimi, ku edhe kalimi I mjeteve bëhet shumë I vështirë. Në ato pak fjalë të shprehura për televizionin Adrianet nga banorët e zonës apo kalimtarët e rastit, zhgënjimi është I dukshëm. Tash e ka mënuar vetë shteti, si se e ka lënë rrugën. Marrin këta pare, bëjnë këta votime, sa ku bisin popullin, ne zbëjnë asi gjë për popullin. Asi gjë nuk bëj tak, ja rruga. Ja, që këra të vishë lajgjët 15, më kishë këtu. Ashtë katastrofie, ja. Nuk kalohet dot, po s'kemi qërë bëjmë. Ashtë bërë rruga, asë I vit nuk kaloj edhe u bërë prapë me gropa. Leku vjetët e vlajt, ashtu. Ashtë lek sa është bërë, kjo duhet ishte asfalt që mos përishe 20 vjetë kishë garanci. Kjo mërë në vitit u bërë gropa gropa. Si banorë kësa e zone, mund flasim me plot gojnë dhe kuptimi fjallë, si që moment që ku ka ndërtu kjo rrugë, e gjatësia kësa ka qenë 3 muj, dhe u bon 3 vjetë rështë që kjo zone u bon e pabanushme, ka pluat, mund të shikoni edhe vetë edhe pamin nga shpia, dhe më thonë që nuk hapë në dyrë dojtarën, ka pluri mas që të razot nga qakullimi makinave, nuk kemi mos me qakullu makinat, por rruga du të bot edhe të rrivishet, dhe paradoksi me madhe është se kjo rruga këtu, si që shofim ne, e ka emrin rruga Gjelbrimi, ku vetë se Gjelbrim sesh mund të flasim për të kuptim në gojë, se kjo është rruga Mjegula, si mund të flasim, kjo është si të shkosh në Saraj dhe të razohen pluart, mund të flasim dhe më thanë që është diçka Du të marrë parasysh pushteti vendor dhe qeveria, duhet ndorë në këtë lagje. Pushteti vendor duhet u kthej besimin e humbur qytetarëve me punë dhe investime publike me një tjetër qasje dhe shqetësimeve të komunitetit, larg premtimeve boshe apo asfalteve elektorale që si shërbejnë askujt.